Nesër në dark, pra në datën 15 gusht, ju pres tek Il Gambero në gjithë Lalzit, ose Lalës, Lalzit si doni, letrashe. Shifemi tek Il Gambero, ju pres gjithë vatje, do këtojmë, do këtësejmë, dhe njës. Nesër në dark, pra në datën 15 gusht, ju pres tek Il Gambero në gjithë Lalzit, ose Lalës, Lalzit si doni, letrashe. Shifemi tek Il Gambero, ju pres gjithë vatje, do këtojmë, do këtësejmë, dhe njës. Nesër në dark, pra në datën 15 gusht, ju pres tek Il Gambero në gjithë Lalzit, ose Lalës, Lalzit si doni, letrashe. Shifemi tek Il Gambero, ju pres gjithë vatje, do këtojmë, do këtësejmë, dhe njës.